Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mbledh këtë të premte kryesin dhe ish grupin parlamentar të Partisë Demokratike, pasi se mbledhja Basha tha se 31% e familjeve nuk mbyllin shpenzimet e ushqimeve dhe vëmendja jonë është të përqendruar drejt dhënjes formë të ndryshimit që për çdo shqiptar, sipas Bashës që gjendja ekonomike të ndryshoj, duhet zgjidhë kriza politike. Nuk kam para për të blerë bukën e gojës. 31% e familjeve nuk mbyllin dot shpenzimet e ushqimit. Nuk mbyllin dot shpenzimet e bukës mujore. Ky është prioriteti vërtet dhe absolut i vendit. Ndaj gjithë vëmendja jonë dhe gjithë energjia jonë është përqendruar drejt dhënjes formë të ndryshimit që pret dhe meriton çdo shqiptar, duke filluar me gjendjen e mjeruar ekonomike ku e ka të ndisur vendin ky regjim. Natyrisht që gjendja ekonomike të ndryshojë dhe do të ndryshojë përmes një transformimi të vërtet të ekonomisë, duhet të zgjidhim krizën politike. Dhe kjo krizë politike mund dhe do të zgjidhet vetëm përmes parimeve dhe standardeve perëndimore. Fund pandëshkueshmërisë politikanëve të kapur duke vjedhur votat, ndëshkim këtij regjimi që nuk i rezistoi dot tundimit për të vjedhur edhe veten e vet, kur vet kandidonte, vet votonte, vet numëronte, vet tabulonte dhe vet shpallte rezultatet. Dhe kthimit sovranitetit të qytetarët. Janë qytetarët ata që do të vendosin me votën e tyre qeverisjen që meritojnë dhe sa na takon ne bashkë me qytetarët këto ditë, këto javë, këto muaj do të japim formë projektit ton të transformimit ekonomik dhe politik të vendit. Por si do të vazhdoj aksioni opozitar për këtë Basha theksoi? Si që ka vazhduar, do të vazhdoj. Lajmi është ky, që gjithë fokusi ynë do të vendoset tek prioritetet e vërteta të njerëzve. Çlirimi nga mjerimi ekonomik dhe hapja rrugës për punësim dhe për mirëqenie për çdo shqiptar. Kjo vjen përmes reformave të thella politike, kjo vjen përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme. Dhe për këtë betejë që ka nisur dhe që ka marrë mbështetjen e mbi 85% shqiptarëve me 30 qershor, do të vazhdoj deri në kulorëzimin e saj me fitoren e plotë të çdo qytetari. Në këtë betejë nuk jemi për karikën tonë, ato i dorëzuam, nuk jemi për pushtetin ton, atë e sakrifikuam për hir të qytetarëve dhe për hir të interesit qytetar, do të bëjmë çdo sakrificë dhe çdo betejë në çdo formë dhe me çdo mjet të mundshëm për t'i rikthyer njerëzve vendimarrjen, votën dhe përmes tyre një qeveri që punon për ekonominë, për punësimin dhe për mirëqenien e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Sipas Bashës duhet të ndërtojë një qeveri që punon për të mirën e shqiptarëve.